dhe këtu po të vijë pas në shtetdekës, po mbjellit që shka, sepse këtu ka përdojnë dhe ndryshimi, këtu ishte një përmeri vërtet, një manë me mbetërinë, do ishte një, nëse ke ku me pini ka vini, do ishte, se kanë të shirë. Pa shëndetje, shirë, një se erdhe. Shumë falimderit, shëndetje për da. Po ka dalë bukur, shumë bukur, shumë falimderit për ju. Ishte të mërtë. Nga i skëtërë, si ka gjënë, në këtë bëqëtërë. Rarisa. O dhe të shirë e të shqipi të athe? Po të shqipi triumë flanë që e këtë vonë. Po, bravo. Për shëndetje, mirë se rrini. Mirë se rrini, më të shqetësoj. Po, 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 kriminisë. Një e ka da, tu, e? A, një e ka da. A, para. Një e ka da. Pas investirit se në ma kishtë... U të bosh e kremë atë që ishte të... Ja, shku ishte ku të ka qënë të merë në të... Të pasër 7 gjithë kam bjullur. Dhe pas investimit, ori dhe lokalis, përse tani i ke njerëz familjarë, deni me të barkës, gjasë gjithë moshat, mi duke lozur, prindin flasë në stoda, dhe dhe kam morjet biznesi, kam morjet gjithë zona, sepse që është dëptuar si që thashë në 55 dhe janë rrëth 25. Në kohë me shkollë me kopë që përvazhdojmë, no? Për jetë si... Jemi në top tjesë në Shqipërish. Po, po. Sa u marruan dhe, se kam marru dhe rani? Po shkem 29. 29 shkolla dhe kopshte në KM-s. Nga 0. Të reja. Kopshte dhe qëllë ka pas 0. Asi për bërë. Po që është... Ki ka qenë 0, së në vetë a themi, ka qenë 9-0. Po të më temë... 29. Dhe sa duhen akoma të mbaroj? Kemi edhe 5% dhe kamza po punojnë 100% infrastruktura sistemore në rajon, një në Shqipëri që dhe në top 10 cilësi. Po jo, po dhe shkolla si në Francë, jo këshu. Si në Francë? Po. Po kopshtu. Fitoj dhe kopshtu, fitoj dhe shkimi në kopshtu një anë. Po si që anë? Si në kontarë? Po. Kopshtu më burë nga dhe listën e kopshtu më burë në dërtu në Europë. Dhe gjë më mirë që kemi bërë ministrë, gjithë familje, sepse që ka sjellë kjo investimi në kopshtë dhe qerdhe, u është dhënë mundësia shumë familjeve tani për të shkuar dhe në punë, sepse kishin pa mundur nga fëmijët e vegjël, dhe në familje që morën prekarjet sociale dhe kanë prindë në aftësinë të kufizuar, e kanë ushqimin falas, e sjellë fëmijën në 6 gjysmë dhe e merr në 5 gjysmë. Domthonë, veç prekarjet sociale, ka edhe këtë ndihmë nga bashkia, që fëmija merë tre, më në diha ushqim dhe futa në 3 gjysëm, më në hanë vetë, ka vetë një, vetëm dakën të shpjeve. Më në duke, dhe kjo, aje që ne kemë orë këtë vendim, normalisht të dhe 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 një brez me vërtet i shëndetshëm, në bashkëtes më të tjere. Perfekt. Sa është rinë dhe dhe këtë në më regaj të rekë? Apartamenti, ku nga kisi ma shkullë 10 milion tjetër. Sot ka shkuar 4 fishe. Vazhduan të ikin njerëzit të largohu. Në fakt investimi është rritur me 4 fishe rreth apo. Por dhe tu kishte vajt fare me ishte çes. Ne të merrim për këtë. Po prezidenti e ke në këtë rrugë kryesore atë. Investir. Kone krizës, dhe të në sistem të kapot e të qenë energjia. Praktikisht, veç në lera që është rritur nga investimi, ku kushtem 30% energjis në shumë, që do të kështë 30% në shumë lek në gjepin e kretarit që konsumon pak. Gjde muaj, që taj kushtem 30% që bështë është projekti parë që një gjitha depozita. Ska depozita në parë, posmë. Jam bërë depozita qindrore për gjitha palatët. Da, mua si implementimin, nga kamza të asë të punë depozita. Kamza modet.
Në fatësa u da të rekem njësë që para projekin, që të shkëmujte do të rëgove gashën me njëherë dhe pas 5 mujsh ka fëtë investimit direkt. Në bërë një punë njëzë zakonshme, në bërë njëzë të rëgjësorë, njëzë të rëgjështë.